se keni ditë për mbajtjen, keni pas për linjë kryesore po themi? Ne se kemi pa detajet, për neve është interes detajet me pa, sepse dokumentet është shumë i ndihshëm. Parimi ndërtimi dokumentet është shumë trik që quhet, se është ambiguitet konstruktiv. Dhe ky parim që e ka lënë kancelarja Merkel me, në fillim, ndakordim edhe në atë kohë me mbrana BE-s, baronesha Ashton e ka udhëheq e procesin këtë parim, ma ndaj është ndru parimi, ma ne zote kur te ka këthy prap parimin e i, do të me pas shumë kujdesëm, çdo fjallë, çdo term, me lexu drejt, sepse interpretusi final është BE-ja, ndërmjetësi është nesër. Tashtë, unë e lexoj ndryshë, ata lexoj ndryshë, na kërë ato politikisht korrekt me qanë, sepse ai ka dhonë pëlqim dokumenti më ju afru LDK-s, PDK-s, AK-s në lexim, po jo jashtë objektit dhe jashtë zyres së BE-s, dhe jo më kopju, më fotografu, apo më bartë. Në nëne, kush ka dash me lezu, e ka lezu, ka pas lider që jo në deklarote që e kena pa dokumentin, s'kem nevoj me pa. Se ka ndodhë kjo, Zoti Haradina i ka deklaru? Kjo deklarat, edhe lideri i PDK-s ka thonë që s'kom nevoj me lezu, edhe publikisht e ka mojë qëndrimin e vetë. Ka dolë publikisht ka thonë që dyshka që aje ka thonë edhe mrena. Për shtot ndështë dalimet jënë po. Unë e kam thonë që drimin e të edhe mrena dhe jashtë. Për më thonë që LDK-ja nuk e ka morende dokumentin prej kryeministit, për në monë terni, sepse fundja ndërmjecë në negociata tila, ndërmjecë edhe zyret e caktume mund me ndjerë dokumentin ndryshme. Shumë më të ashpër për me kryu opinion që kur ta bjeni dokument prap të keq, po me thonë ka dhe ma keq. Ose e bjen shumë të but për me ble simpatin edhe mbështetjen e solidaritetin politik. Ne në ato metoda nuk guxojmë me leju me ra, sepse edhe ashtu ky proces ka frikë shumë. 10 vjet, 12 vjet është mbjell frikë. Bartë si frikës, këtë proces ka qenë Albin Kurti opozitar. Ka mbjell frikë të qytetartë, ka cilësu, ka thonë Republika Sërbës ka vëndonë Kosovë, ka bo protesta kundërshtuese, ka bo peticion qytetar, me letër njëftin njerës kanë dalë publikisht, edhe ka kriju mas kritike që në vot me morë besimin për me kundërshtu procesin, apo jo. Kur që tjetër s'ka, asë një kaus tjetër s'ka, është kriju dhere një mas kritike ku është orë kjo situatë. Ne kemi qenë politikisht korrekt, edhe mrena edhe jashtë. Kemi thonë që procesi si tilë nuk ka alternativë viti, sepse krymet 44 e shkrume. Nuk është drejt me nabarazu, nuk është. Fundja dhe për emën është një marveshje, bre. Dhe është Asterixi është madë merë ma shumë se marveshja. Pa Asterixi e ka këtë kuptim, ku shkut Republika e Kosovës, ku shkut Kosova, ose Kosova, fond sharot që ka nuk kupton, për shtetet që në kam pranua Republikë, për shtetet që në kam pranua o diçka tjetër, edhe është vendimi gjykatës ndërkombëtare. Marveshja e Fosnodës e prashe dhe vendimin e gjykatës ndërkombëtare, që në këtë draft statut nuk është. Nuk është. Është për që di është rezoluta në 24-4, nuk është vendimi gjenedës. Dhe këtë marveshja është largu marveshja parime vitit 2015, prej tavolinës. 2013-ës. Si pjellë e marveshës 2013. Tash nëse këthejmi... Marveshës a parimi 2015, nuk eksistan si dokument. Vetëm një siguresë është morë për jasajna, gjukata kushtetuse. Por, veç për një ras gjukata kushtetuse. Dy qështë i ka subjekt gjukata kushtetuse e Kosovës. I ka draft statutin me këshyrë, a është në harmoni, edhe i ka simbolet me i pa ajo në frymën e kushtetutës. Pjesën tjetër ja ka lënë arbitrajës. Për mbajtjen tjetër. Krejt, jo, krejt jetën, ndërtimi, implementimi, funksionimi dhe ardhmja është në arbitrajë. A në shkallot sistemi i drejtësisë në Kosovë edhe qeveria Kosovës. Nuk kanë më asë një rëllë në punën e asociatës.